Në prag ndeshje me Butrintin, ekipi i futbollit pogradecar është duke u përgatitur maksimalisht për të marrë 3 pikë që duhet për të mbajtur vendin e dytë në renditje. Ekipi po jep maksimumin për të marrë atë që u takon dhe sakrifica e një sezoni të shpërblet me kalimin në kategorinë e parë të futbollit, aty ku edhe u takon. Në këtë fast, lojës ata duhet të fitojnë çdo ndeshje deri në përfundim të sezonit për të pasur shpresa të kalojnë në kategorinë e parë nëpërmjet play-offit. Në ndeshjen e së dielës që do të luhet në stadiumin Gjorgji Kyçyku, ekipi është i plot përpos lojtarëve që u dënuan në ndeshje me Elbasanin. Ekipi renditet në vendin e dytë me 37 pikë, ndërsa Butrinti në vendin e gjashtë me 25 pikë. Të gjithë tifozët mund ta shohin ndeshjen në tribunë në orën 13:00 të së dielës.